Motra e Dax feston ditëlindjen, Angels Shkira i uron me fjalët speciale. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ish konkurentja e Big Brother VIP ka uruar sot me fjalë të ëmbla motrën e partnerit të saj DJ Daxit. Në një intervistë për Top Channel Radio, Angel nuk u kursye me lëvdata e urime zemre për kunatën e saj. Jo 100 vjeç, po ju uroj sa ti doj zemra dhe sa të ketë fuqi të jetoj. Rosh Samale to malo dhe ti realizon absolutisht të gjitha ëndrat dhe dëshirat e saj. Ti jetë sa më arir dhe suksesshme, ashtu si asaj i ka hije. Se është me të vërtet një vajzë për tu admiruar dhe sigurisht shëndet dhe lumturi. Janë më të rëndësishme. Aurora të pull fort ka Angel. Moderatorja ka folur shpesh për ditët jashtë shtëpisë së Big Brother VIP, marrëdhënien me DJ Dax dhe familjen e tij. Kujtojmë se Angel dhe DJ Dax janë një ndër çiftet më të pëlqyera të krijuara brenda shtëpisë së Big Brother VIP, marrëdhënia e të cilëve duket se po ecën mjaft mirë dhe pas përfundimit të formatit. Ata kanë bërë dalje të shumta televizive dhe intervista në krah të njëri tjetrit, duke na treguar më shumë për mënyrën se si po shkon lidhja e tyre. Dyshja jetojnë bashkë herë në Tiranë dhe herë në Prishtinë, përvarësi të angazhimeve dhe ende nuk kam vendosur se ku do t'jetojmë përfundimisht. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.